që prej vdekjes së ish kryeministri Fatos Nano, më pak ka ndalë shumë nga e kaluara e tij, e sidomos nga koha kur ish kryeministri u dënua me burgim në fillim për 12 vite, i cili më pas u lirua pas një amnistie nga qeveria e kohës. Butuesja Arlinda Dudja me Euronews Albania ka zbuluar disa letra të Nanos, të cilat i ka shkruar për bashkëshorten e tij të parë, Regjinën, dashurinë e tij të hershme, që prej viteve të gjimnazit, me të cilën ka edhe 2 fëmijë, Edlirën dhe Sokolin. Në këtë letra nuk është ai burri i fortë apo politikani i guximshëm, por është Fatosi, i dashuruar me gruan e tij dhe me mall për fëmijët. Letra e cituar më poshtë daton më 1 prill 1994, 2 ditë përpara se të jepej dënimi për të. Dear Queen, në fund të fundit jemi njerëz, madje njerëz dhe nga qëndresa e dignitetit për të përballuar këtë sfidë të poshtër, gjë që e kemi bërë në mënyrë mos sublime deri tani. Po të na shtrydhësh mbetemi një grusht ndjenjash, Dio pleka shumë me Edën, gjë që padyshim më bëri mirë, është kjo njohje e her pas hershme e sysh, buzësh e duarsh, që ashtu si ju, ma mban shpirtin të butë të freskët, të aftë për të reaguar më pas me tërbim ndaj egërsirave. Ashtu si kur Eda që kur i thash vetëm me babin i harxhon buzët ti, reagoi me një goditje digniteti në mes të përkëdheljes, as të dobishme prindërore, për moshën e saj, edhe me mamin, duke përjashtuar dhe duke goditur me një vetëtim që i feksi rëmbimthi në syt të gjithë ato që kanë ndarë. Sigurisht që edhe ti ke nevojë për rëmbushje të her pas hershme sysh dhe zbrazje zemre, si ajo ati qasti që duke më përshafuar e ngritje dhe këmbët për ta marrur hopa, siç më bën dhe mua shumë mirë kjo rëmbushje e syve tuaj tani që duke të shpruar e rjetoj atë qast. Po pa shpërdoruar në një përlotje e melankoli të vazhdueshme, është tamam kjo fëmijëri e shpirtit që duhet të ruhet tek ne, sidomos tek fëmijët që e kanë të moshës. Këtu e shohun goditjen më të pafalshme që po na bëjnë vrasjen e fëmijërisë dhe burrërimin para kohë të Edës dhe Kolit, që nuk duhen lejuar se do të shkaktonte plagë të parakohshme dhe tek ne. Prandaj, të lutem, po thoni sa më shumë me njëri tjetrin, me intervale 2 javore të puthje dhe me muaj që edhe Koli të mos i plasariten buzët. Besoj se më kupton se çfarë duhet të them, sepse në të njëjtën kohë të kërkoj të mos e lëshosh veten, siç ka ndodhur natyrshëm këtë ditë. Është faza më delikate e gjithë historisë, dënimi dhe përballimi tronditjes së gjithanshme, se po u lëshuam ne, të tjerët i mori lumbi. Prandaj, krahas disiplinimit të rëmbushjes, duhet përmbajtje dhe reagim total, ashpër me pleherat njerëzit, me tanët që askush të mos e humbas kthjellë të udhësinë dhe dignitetin për të vazhdojmë luftën. Mund duket sikur po shkruaj kod me dorë të lirë, por hallin e kam në ruajtjen e ekuilibrit në të gjithë pikpamjet, sepse mund të prishet gjaku për hiç gjë dhe mund të dobësohet gjykimi. Për shembull, kotu nxehe në fillim me vendimin ti për të bërë një mbrojtje të pjesshme me papin, sepse në fakt, si që bë, do të ishte një sulmje repti kombinuar, unë në kokën e shtetit, ai në kokën e gjithë të tjerëve me profesionalizëm pa të cenuar mos pajtimin ton me shkelje, ndryshe do të fitonte shumë terren zhurma, nuk kanë argumente, thuhej ndër të tjera në këtë letër të Fatos Nanos.